Dashur shikues, në vazhdim do të flasim për bilancin e administratës tatimore të Kosovës gjatë vitit 2018 dhe të hyrat në administratën tatimore pas taksës 100%. Dhe të ftuar në studion e programit të Mëngjesit kemi drejtorin e administratës tatimore të Kosovës, Sakip Imeri. Mëngjesi, mirë. Drejtori, mëngjesi. Mëngjesi, faleminderit për ftesën. Në fakt, drejtori, jemi mësuar të flasim shpesh me ju, po sidomos në këtë periudhën e fundit të vitit gjithmonë takohemi edhe flasim edhe për bilancin edhe për parashikimet, thjesht që i keni synuar në fillim të vitit dhe ato nëse janë arritur ose jo, por pak a shumë edhe për planet që i keni për vitin e ardhshëm për shembull. Po lajmi i mirë është që thjesht është lajmi i mirë se na gëzon gjithëve kur thuhet që ATK-ja për shembull dogana e Kosovës se këto institucione i tejkalojnë parashikimet e tyre se i bie që rritet edhe buxheti i shtetit apo jo. Kështu i bie, edhe kështu do të jetë këtë vit. Për një përqindje të konsiderueshme. Mirë, kjo sigurisht kënaqësia e veçantë e përfaqësuesve të institucioneve kur i prezantojnë rezultatet e tyre në fund vitit. Dhjetëtori veç njihet si muaj i cili bën rezumimin e gjitha rezultateve të arritura për periudhën që aktualisht për vitin 2018. Ne jemi në një situatë mjaft mirë, konsideroj komode që të bëjmë planifikime reale për vitin 2019 nga fakti se me të hyra jemi mirë, kemi një tejkalim të planit për 11 muajt e këtij viti, dikun për... Ju keni thënë se viti 2018 do të jetë vit sfidues, ka qenë kështu? Shumë e saktë, po prej faktit që kur përgatitjet janë për sfida më të mëdha, atëherë edhe arrin... E ka mbajt mend Eliza nga intervista e vitit kaluar, tash një vit apo tash një vit. Kështu keni pasur. Ato sfida edhe kum pas një frikë se vitit 2018 mund ballafaqohemi me probleme më të mëdha në aspekt hyrave dhe nga fakti se gjithnjë duke pas parasysh se konkurenca është në rritje, ekonomia jo formale e prezantuar edhe në raporte tjera me një shkallë mjaft të lartë, kjo ka qenë edhe frika se është vit sfidues se kemi pas një plan ambicioz për vitin 2018. Për këtë 11 muaj është arrit që të realizohen 424 milion nga 446 të planifikuara për vitin 2018. Për 11 muaj të këtij viti kemi tejkalim dikon rreth 11 milion euro ose 40 milion më shumë se në njëjta periudhë vitit kaluar. Janë trendet dikon 11-12% më shumë se njëjta periudhë vitit kaluar. Po trendet pozitive janë gjitha aktivitetit, jo vetëm natyra, po edhe në aktivitetet tjera për çka është përgjegjësia administrative. Po çfarë ka ndikuar ndoshta në rritje ose në tejkalimin e kësaj që ju keni parashikuar? Po e pyetja në fillim që skepticizmi dhe sfidat që kanë qenë në përgatitje e mirë konsideroj administratës tatimore për planet që i kemi parashikuar për vitin 2018, komunikimi i shtuar me tatim pagues, komunikimi i shtuar me stafin e brendshëm dhe reorganizimet që kanë ndodhur brenda administratës tatimore në funksionet që i kryejnë zyrtarët e administratës tatimore, këtë këto janë përkthyer në më shumë aktivitete, në më shumë të hyra, po edhe një vetëdijsim më i madh i tatim paguesve se secili tatim pagues që ka një këshilltar të mirë, ajo sugjeron që paguaj tatimet se është më lehtë se sa të paguesh në dëshkime. Dënimet që do bëj. Dënime, se shpesh normat tatimore kur analizohen dalin se jemi vend me norma të ulta, vend me një mundësi ligjore të mirë për të bërë biznes, dhe kjo duhet përkthehet pastaj në hyra, gjë që ka ndodhur në administratën tatimore. Por që thjesht po flisni për një bilanc të tejkaluar apo jo në krahasim me parashikimet që kemi edhe 3 javë pak a shumë deri në fund të vitit kur normalisht dimë që edhe konsumi rritet në këtë periudhën e vitit. Sa mendoni që do të jenë tejkalimet? Ose, si më thonë, tejkalimet jashtë atij planit të parapar. Nga ky 11% sa do të shkojë? Këtë 10 milion ne do ta ruajmë. Unë parashoj dykon prej 8 deri në 10 milion që të kemi tejkalim të planit, ndërsa në raport me vitin e kaluar do të jemi poshtë mbi 40 milion më shumë se viti i kaluar dhe është periudhë që administratës tatimore i mundson në mënyrë më komode të bëj përgatitjet për vitin 2019 dhe vitet tjera që jemi në një proces të reformës posaçërisht për 3 vitet e ardhme për periudhën 2019-2021. Jemi në një plan të përbashkët me Fondin Monetar Ndërkombëtar në cilin kemi punuar në punëtori të veçanta gjatë verës, posaçërisht në muajin gusht, dhe kemi hartuar një plan i cili
synën që brenda 3 viteve t'jep një pasqyrë krejt tjetër administratës tatimore me reorganizimin që do të bëhet në strukturat e saj, edhe në region edhe në zyrën qendrore të administratës tatimore. Ju përgjithësi për një bashkëpunim tjetër, edhe në funksion të kësaj është edhe kjo që e keni votuar apo jo, këto ditë. Ky publikim, studim, analizë, qa me qujtë në mbështetje edhe të partnerëve. Vitin 2018 e kemi pas vit me bashkëpunim të shtuar në aspektin ndërkombëtar me institucionet që mbështesin administratën tatimore të Kosovës. Kemi pas një bashkëpunim të veçantë me Fundin Monetar Ndërkombëtar me vizitat me ekspert fokusuar për çështjet që e preokupojnë administratën dhe çështjet që janë të krahasueshme edhe me vendet të zhvilluara. Pastaj me Gizin kemi një përkrahje të vazhdueshme, posaçërisht vitet e fundit edhe me projekte të reja, të cilat janë unike në konsideroj jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë. Kjo që është publiku para një jave, ka qenë një punë e bërë nga ekspertë e Bankës Botërore, financuar nga Gizi, i cili projekt është realizuar gjatë vitit 2018, ka filluar dikon në shkurt, ka përfunduar në nëntor dhe është bërë publikimi pastaj javën e kaluar. Është një projekt i cili synon që të shtohen kanalet e komunikimit dhe mënyra e komunikimit me tatim pagues në mënyrë që me pak kosto të kemi të hyra më shumë. Dhe cila është zgjidhja? Zgjidhja është ajo që veç edhe rekomandojnë. Shtimi i komunikimit, rritja e komunikimit me gjitha nivelet. Si mund të bëhet kjo? Se po flisni shumë për këtë dhe shumë e rëndësishme. Ju po thoni që si pasoj, ose si arsye e këtij komunikimi keni pasur një buxhet të tillë për shembull, sepse nuk e di nëse mund të ketë biznese më shumë në vitin 2018 ose jo, se po flasim më vonë, po thjesht pse ka munguar ky komunikim deri tash dhe pse po tregohet i suksesshëm? Jo, komunikimi nuk ka mungu. Komunikimi është një aktivitet i vazhdueshëm në administratën tatimore dhe qasja edhe ligjore në administratën tatimore është që të fokusohet te përmbushja vullnetare e tatimeve. Dhe përmbushja vullnetare e tatimeve ka synim rritjen e komunikimit. Ne përmes këtij projekti është më shumë në aspektin psikologjik një çështje që nuk është zhvilluar më herët, qasje behavioriste ndaj përmbushjes tatimore. Dhe i prek jo vetëm tatim pagues, po i prek gjitha shtresat e shoqërisë, komunikimi më i mirë i institucionit për rolën e tatimeve që kanë rolën e administratës tatimore dhe efektet që arrihen me përmbushjen tatimore dhe mbushjen e buxhetit të shtetit. Janë bërë tri prova në këtë formë të komunikimit përmes letrave, përmes emailave dhe përmes SMS-ave. Dhe gjitha këto janë përkthy pastaj në rritjen me 1% që është përmendur edhe në raport të shtimit të deklarimit, të njëjtën mënyrë dhe shtimit të hyrave. Edhe kur tregon diçka suksesshme sigurisht duhet të vazhdojë, apo jo si në rastin. Po sigurisht se do të vazhdoj sepse qëllimi i kësaj është që të gjenden kanalet sa më të lehta me më pak kosto dhe mundësia që të rriten të hyrat duke pas edhe elementin cost benefit i cili është i domosdoshëm për gjitha aktivitetet e në mënyrë të veçantë të administratës tatimore e Kosovës. Të flasim pak ndoshta për luftimin e informalitetit. Është një sfidë e vazhdueshme kjo për atë apo jo? Po bën. Përgjegjësia e administratës tatimore të Kosovës me ligj është që të luftojë informalitetin. Ne vazhdimisht kemi studime në periudha të ndryshme çdo 2-3 vite. Janë studime që vlerësojnë prezencën e ekonomisë jo formale në Kosovë. Raporti i fundit është prezantuar në nëntor dhe e shpreh një prezencë bukur të madhe të ekonomisë jo formale në Kosovë, dikon me mbi 30% e bruto produktit të përgjithshëm, që është sfidë e veçantë jo vetëm për administratën tatimore, po në përgjithësi për institucionet. Administrata tatimore i ka resurset për zhvillimin e aktiviteteve në drejtim të luftimit të ekonomisë jo formale dhe planet e veprimit për secilin vit që rishikojnë ku ka fusha që ka risk për shmangje tatimore, aty edhe fokusohen edhe aktivitetet, bëhet ristrukturimi i zyrtarëve tatimore që të luftohet kjo dukuri. Pastaj kemi edhe aktivitete me institucione tjera, se nuk është përgjegjësia vetëm e administratës tatimore. Përgjegjësia e administratës tatimore është luftimi i ekonomisë pjesa e hirt, ndërsa pjesa kriminale është pjesë që më shumë të dominon këtë përqindje në ekonomisë jo formale dhe ajo e rrit pastaj prezencën e ekonomisë jo formale në Kosovë.
është një smundje e rënd tek bizneset që ju shkakton pastaj edhe çrregullime në konkurrencën e tyre dhe në bërit biznes. Ne prej faktit që jemi 12% më shumë se viti i kaluar, rritja ekonomike është dikon mbi 4%, është një tregues se është luftu ekonomia jo formale ose është ngushtu gepi i ekonomisë jo formale që të shtohen pastaj tyrat edhe të jetë një kënaqëmëri më e madhe tek tatim pagues. Po si të qoftë mbetet shumë punë për të bërë, ju po e thoni edhe vetë që ju duhet për të realizuar këtë, ju duhet përkraje dhe institucionet të tjera. Sa i keni këtë përkraje? Përkrajen e kemi, dorën zemër përkrajen e kemi pas pare zero. E qartë për shembull, a e dini se thjesht është një zonë ku ka një informalitet më të theksuar se edhe duhet të fokusoheni atje, duhet, si më thon, të koncentroheni më shumë atje? Po varësisht prej industrive dhe sezonave ndodh edhe shmangja më e madhe. Për shembull te pjesa e ndërtimit edhe te pjesa e shërbimeve. Ne kemi periudhën e verës. Në hoteleri dhe në restoran është periudha ku ka më shumë të punë dhe aktivitete. Dhe ajo është periudha që administrata tatimore fokusohet me aktivitete në këto dy veprimtari, edhe të ndërtimi edhe të shërbimet, po puna e përbashkët të gjitha institucioneve mundet me zvoglu prezencën e ekonomisë jo formale. Veç administratat tatimore në mënyrë veçantë ose dogana ose inspektoratin nuk mund të bëjnë, por vetëm puna e përbashkët mund të arrijë që të eliminoj këto shmangje që ndodhen edhe prishin tregun në Kosovë. Ne kemi pas një progres të mirë edhe në këtë drejtim, është shtu numri sponsorëve, është shtu vlera e tyrave, numri deklarimeve tatimore dhe gjitha këto pastaj kanë ndikuar edhe në një stabilitet më të mirë në mbushjen e buxhetit të shtetit. Nëse flasim për shembull në funksion të kësaj është edhe fiskalizimi i bizneseve. Është një projekt i kahershëm që thjesht nuk e di sa janë të kënaqur ju me mënyrën se si ka ecur deri më tash. E dim që ka ende biznese plot edhe në Prishtinë, në të gjitha qendrat e Kosovës që nuk janë të fiskalizuara. Ka edhe biznese shumë të mëdha madje që thjesht nuk janë të kujdesshme edhe në këtë aspekt. Çka keni bërë gjatë vitit 2018? Po është proces që një herë ka filluar dhe nuk ndalet kurrë. Por që me ritmin sa jeni të kënaqur? Me ritmin ne relativisht jemi të kënaqur se dikon rreth 2000 biznese të reja janë të fiskalizuara në Kosovë, që numri i përgjithshëm rrin dikon nga 30.000 biznese. Më është edhe një numri tatim paguesve të vegjël, të cilët edhe për shkak të kostos, po edhe për shkak të efektit tyre në tyra, janë biznese që kanë vështirësi të fiskalizohen. Pastaj edhe administratat tatimore fokusin e ka aty ku ka shmangje më të mëdha dhe ku është risk për institucionin. Dhe edhe këtë çështje ne nuk e kemi lënë anash, 30.000 biznese mbi 40.000 orka janë në Kosovë që... Po sa janë të pa fiskalizuara mandi? Po pa fiskalizuara janë ndoshta edhe një numër dikon rreth 10.000 sille që janë të obligueshme për mu fiskalizu, po janë në proces, janë me vrejtje, janë me kërkesa, sugjerime që edhe ato të fiskalizohen. Dhe për fat tyre jo të mirë, ndonjëherë ka edhe ndëshkime për ato që nuk i përmbushin obligimet. Me çfarë ndëshkuan ndoshta këtë rast? Pa të ndëshkuar me vlera monetare. Prej 125 euro deri në 1000 euro është një ndëshkim mandatar, pastaj edhe vlerësime që ndodhen për mundësinë potenciale të shmangjes, që nuk ja vlen të punojnë jashtëligjshëm për normat tatimore dhe obligimet që i kanë për përmbushjen e tatimeve. Që më njërë të respekton rregullat. Ju folet më herët, drejtor, edhe për shmangjen e tatimit, për shembull edhe për informalitetin që është goxha e theksuar në disa pjesë të vendit, e dim sidomos në pjesën veriore të vendit që ka një informalitet më të theksuar dhe kjo është një sfidë për shumë institucione. Po në fakt informalitet ka gjithandej, edhe në Prishtinë se shohim ç'a ndodh azëm këtu, në tregjet e Prishtinës, ç'a ndodh në restorane që kanë një qarkullim shumë të madh tek naftëtarët, për shembull të ndërtimtarët, te shumë biznese të tjera që do të mund të sillnin shumë të hyra ATK-s edhe rrjedhimisht buxhetit të Kosovës. A është kjo një sfidë kështu me cilën do të përballeni edhe në ditët në vazhdim, po edhe në vitin 2019, edhe keni një strategji si ta realizoni këtë? Administrata tatimore ka 812 zyrtarë të punësuar. E prej tyre dikon 330 janë zyrtarë që janë të angazhuar me aktivitetet në teren. Dhe këto janë zyrtarë që kanë kompetencë dhe kanë përgjegjësi më shumë për aktivitetet operative në teren. Ne vazhdimisht në secilin vit, në fund vitit, bëjmë planet për vitin e ardhshëm se ku do të fokusohen këto 330 zyrtarë në aktivitetet e tyre operative.
Ne normal që në secilin vend ka ekonomi jo formale, ne kemi pjesën e veriut ato 4 komuna ku qasin e kemi matë kufizuar, ndërsa pjesëmarrje në buxhetin e shtetit ose vetëm në regionin e Mitrovicës ato marrin pjesë me dikon 14% edhe në tyra edhe në bizneset e regjistruara. Që domethënë është një çështje që edhe atje kemi qasje, kemi komunikim me atë pjesë, po prishja e konkurencës atje ndodh jo vetëm me atë treg të atyre 4 komunave, por si pjesë e cila mund të prish tregun në pjesë tjera pastaj. Ne kemi aktivitete që fokusohen në gjitha qytetet, normal aty ku potencohet gjithmonë prej raporteve se ka shmangje më shumë aty dhe i orientojmë resurset tona. Në Prishtinë, qendrat e mëdha, qoftë në shërbime, qoftë në ndërtim. Posaçërisht janë këto 2 fusha ku ka zhvillim më të madh dhe ku ka aktivitete që pësojnë punëtorët, pësojnë pastaj edhe bizneset ku bëhet ajo konkurrencë, ka. I kemi edhe këngëtarë, thënë të vërtetën, që thjesht qarkullojnë shumë të mëdha të parave dhe ne e shohim falë ditë që po t'i përmendi edhe kolegët, po e shohim që ndodh, e di që keni pasur, po ndoshta ju mjaftueshëm. Te këngëtarët, por këtu është numri i kufizuar, nuk është një numër i cili mundet me boç rregullime ndonjë skeme të organizuar të mashtrimeve dhe nuk mund pastaj të zotërohet ajo si pjesë. Po janë qytetarë të këtij vendi, fitojnë para nga ky vend dhe duhet paguajnë tatimin si të tjerë apo jo? Zakonisht gjatë muajve të verës kur ka ahengje, dasma, ne kemi inspektorët që komunikojnë me organizatorin, komunikojnë me. Edhe sa i deklarojnë tyra për një dasmë ata 200 euro. Jo, ne kemi tyra të mira nga ky sektor, kemi tyra të mira edhe shpesh ndoshta stigmatizohen kjo kategori se nuk janë mos përmbush, këto i përmbushin tatimet, po mund të ketë edhe prej atyre që i bishtojnë, nuk i deklarojnë. Drejtor, me qenë se jemi këtë në fund, është komentuar shumë taksa 100% e produkteve të servisë. Si ka ndikuar kjo në administratën tatimore të Kosovës dhe sa ka pas tyra ndoshta në këtë periudhë të shkurtër? Ose kur e vrejmë efektin e kësaj takse në ATK? Po, efekti i taksës shihet drejt për drejt të bizneset që importojnë prej Serbisë dhe prej Bosnjë e Hercegovinës. Janë bizneset që ndikimin e parë ka në tyrat doganore, në dogan, në akcizë, jo të administratat tatimore e Kosovës. Dhe prej faktit që ka zgjedhje alternative, kjo nuk do të ketë ndikim fare në tyrat e brendshme të administratës tatimore. Vetëm nëse paguhet taksa 100% edhe nuk zvogëlohen importet, atëherë rritet kostoja e mallit edhe në mënyrë indirekte do të ketë edhe tyra më të mëdha tatimore. Por për gjitha informatave tash bizneset po bëjnë më shumë zgjedhje alternative, po ofrojnë tregut qytetarëve produkte të vendeve tjera, po. Vendeve tjera është bërë zgjedhja e produkteve që në mënyrë indirekte taksa ka më ndiku tek ndoshta pas 2-3 muajve, e cila përkthehet pastaj në tyra aty ku ka pas rritje të çmimeve. Drejtor, faleminderit shumë. Ne ndoshta në vitin e ardhshëm, në fillimin e vitit të ardhshëm e ju ftojmë edhe një herë dhe flasim për ambicet, planet që i keni për vitin 2019. Sot kaq për një rikapitulim edhe pse ende i kemi pothuajse edhe 3 javë deri në fund të vitit. Faleminderit shumë, unë shpresoj që do të kemi rast edhe këtë vit edhe një herë të prezantojmë rezultatet e përgjithshme në administratë tatimore dhe shfrytëzoj rastin të falenderoj gjithë tatim pagues në përmbushjen e tyre vullnetare, se ajo dominon në përmbushjen e përgjithshme tatimore. Faleminderit.